Protesta është drejt, legjitime dhe ajo duhet të ushtrohet pa pengesa, dhiramën, ta ulën ballën dhe ilirbeqen nuk i beson me askush. Manipulimet dhe inskenimit e tyre janë tashme të përsëritura dhe të dala boje. Përçarja që duhet të mjellin në Shkodër do të ndohet vetëm mita. Shkodranet, para asnjë dallim, janë bashkë në mbrojtje të jetës dhe demokracisë. Bollë me inskenime, me nxitje dhune në gjuhë agresive ndaj qytetarëve. Ata nuk ndrojnë dot më talljen, në përkëmbjen, mashtrimin e kësaj qeverie, që të vret natën dhe të qanë ditën. Ka qenë organizuar aktet e dhunës nga Partia Demokratike, siç pretendon zoti Davlan Balla, kryetari i grupit parlamentar të PS-s dhe drejtuesi politik i qarkut Shkodër i PS-s, Ilirbeqen, cilët ishin në Shkodër sot. Absolutisht asnjë gjë nuk ka qenë ndërtuar nga Partia Demokratike, por Partia Demokratike është në mbështetje të çdo proteste paqësore që zhvillohen dhe organizohen në mbështetje të qytetarëve. Si janë duket deklaratat e dy kundërshtarëve tuaj politikë sot në Shkodër? Ata thjesht kanë ditë të fundit, numërojnë ditë të fundit, numërimi ka filluar mbrapsht dhe duan sebepe dhe të justifikohen nga këto ngjarje që po ndodhin. Këto janë ngjarje të sajuara vetëm prej ish-sigurinësave dhe personave të futur nga Partia Socialiste me dirigjen Edvin Krestaq-Ramën dhe Taulan Ballën. I dënoni ju aktet e dhunës në selinë e PS-s ditën e sotme? Po atjetër se ne i dënojmë aktet e dhunës që kanë ndodhur në selinë e PS-s, pasi ata absolutisht nuk duhet të ndodhin, por unë dhe shumë pjesëtar të Partisë Demokratike të kryesisë së Degës Shkodër i kemi njekur nëpërmjet mediave dhe nuk na ka ardhur absolutisht mirë ajo sjellje e tij. Masi e kemi vënë re dhe ata më së miri i keni pa edhe ju se i kanë denoncuar se aty ishin ish punojnës policie në kryet e tyre që i kanë dirigjuar dhe i kanë djellur vetë ata në gjarje sot që kanë ndodhur në qytetin tonë. Që farë interesi mund këtë Rama për ndjekur selinë e ti në Shkodër? A i thjesht vetëm të fusë për qarje, rëzik të qoj edhe njerëzit në demokratët dhe socialistët në larvarësit.